sakit e gjithë margdedes, i ku ashtë rujtë me libeses, i gjithë asroja se gjysë mjet, se pat vdekë 22 vjeç, në aksidenta i burras gang, e bësh natë vitin 59. Si Selvia, prena Pola dhe Maria, shkunat jetë me foqet bord, veç Maria sot au gjall, si burnesh sot në pleshni, e kujton një për motër e vlaznije. Si baba jon, në aksident me 50 orë, 79 nata shen kollit, në fjerst rubi ku të zu traktori, djallë punëtor që gëzoj respekt, e vdiqiri 37 vjeqe. Kësa jetë, bete vej 29 vjeqe, i 4 fmije tim rrit nana, e Flora, Violeta, Gjohni e Diana. Shpol, gjoni vdish me 14, ne korik 2008, si pat musha 31, e lajeti ma 4 fmije. Sko vajtore, asko pleq, që me bo me lill di fjoll, se pre u vdekja të vet min djoll, per bes loti atu mvro, e si un bia të skan më vlo.
se letër. Vim ja hap një faqe tjetër, që ka ndova tjen mirë dit. Me nejt mota me rrit fmit, me kujnatën shumë të re. Katër fmi e në gjujnër ne,
presin jetë.